Ministri për Komunitet edhe Kthim, Nenad Rašić, akuzoi Licën Serbe dhe figurat e saj që dikur drejtonin komunat veriore për abuzim dhe shpërlarje parash. Në një intervistë për A2CNN, ai tha se prokurorin nuk e ka njoftuar për secilin rast, por dëshmitë janë publike dhe ata janë të gatshëm për bashkëpunim. Rašić veçoi një rast ku sipas tij Zveçani, një nga komunat më të vogla në nivel vendi, në letër kishte një buxhet investimi prej 150 milion eurosh. Në komunën e Zveçanit, për shembull, unë asunë nuk kam ditë që buxheti ka qenë dikun 20 miliard dinar, kjo bëhet dikun ka 300 milion, jo, fani, ma pak, 150 milion euro, dhe e dini një komunë e Zeqanit është ka që vogël, por kryesore është ty, krejt dhe këto parët, një nuk janë përdojë për qytetarë, janë përdojë vetëm për mes tjetërëve që të vetë jo, për shpërljarin e parave. Rašić thot se abuzimet të tilla kanë ndodhur që kur ka ardhur në pushtet, SNS e fuqishin në Serbi dhe me Lisën Serbe në Kosovë e kanë shpetëzuar veriun për shpëlarje të parave. A i thot se dokumentet që kanë marrë nga komunat veriore, flasin për projekte për të cilat e shpenzuar parat, por nuk janë realizuar asnjëherë. Nuk ishe gabuar, po ju të rigoj që ndoshta me qindra miliona janë atje shumat të shpëlarje parave. Prap, nëse shkoni ju në veri dhe prap, ju do të më shikoni e tenë, qofë dhe pëzovic, qofë në zëmi pëtok, qofë në zëqan, sa njerëz janë një pozit e keqe, një pozit sociali, dhe më shtu, një pozit mjerushme, dhe nga në tjetër e keni një paradoks ku flitit për do miliona të investimeve. Krejt to, si kur derime ta shika qenë, është një mashtrim, është manipulim me qëtëtarët, ku regjimi Beogradit e përdorë vetëm si teritor, për shpërljarën e porave. Rašić konsideron se vetëm përmes integrimit dhe investimeve, serbët do t'ja kthejnë shtëpinë në listë serbe dhe nuk do të kenë më frikë nga ta. Nëse ne shufishojmë ato të them, mundjet, sa i përket një integrim dhe një angazhim, një zhvillim më të qëndrueshëm, unë i garantoj sa do ma shumë ne investojmë, aq ma pak ndikimi do të ketë nga qoftë nga listë serbe, qoftë nga do njërës tjera për Beogradit. Ministri i vetëm serb në qeverinë e Kosovës tha se kanë arritur të punsojnë 250 persona nga komuniteti serb, ndërsa në vazhdimsi kanë programe në mbështetje të tyre.